Vitiri ka gjetur spitalet e vendit plot me pacient që kërkojnë të marrin një mjekim më të specializuar. Raste që normalisht konsiderohen të smur kronik, për probleme kardiake të njohura, që janë rënduar si rezultati ndryshimit të temperaturave ose mbingarkesave të ndryshme të virozave të stinës. Ka pas një mbingarkes goxha përsa i përket dhe të smur kardiak, dhe gjëndje të temperaturave, virozave, edhe raste që janë të smur kronik, që janë shoqëruar me problemet të tila si nivelli sheqerit i lartë ose dhe hemoragjitë cerebrale. Përgjithsisht janë temperaturat e larta, dhimbje fyti, dopsi, dhimbje muskulare, të smur përgjithsisht jo moshat e reja, po të smur kronik të cilët mund të keni mbi vendosje të këtyre gjëndjeve virale. Mesatarisht në urgjencën e QSU-s vijnë rreth 245 të smur në ditë, që kërkojnë ndihmën e bluzave të bardha, kryesisht edhe nga rrethet. E morët mjekimin? E morë. Nga vini? Nga Himara. Nga Himara. Nga Himara keni ardhur deri këtu? Po, na dërgoan nga Vlora. Erdhi kja, ja ka kurrë. Për çfarë? Për burin tim se ishte pak nuk më mbushej me frymë dhe dërgoi doktori Himarës në Vlorë. Ja të bëj disa ilaçe. Po? Për disa ilaçe dhe do kthej prapo. Ata të Vlorës e dërgojnë këtu. Në urgjencë. Po, me ambulancë. Po, ka mjekim Himara ose Vlora? Apo duhet një mjekim më specializuar? Specializuar se thoshin që është zëmra. Torin e veshkës. Sa pritë? Tu mbrëm gjithë natën edhe sot. Sot mbarove punë. Po, presim tani të japi bëj letra që ta shoh. Virozat e stinës shpeshherë ngatrohen me shenjat e COVID-19. Megjithatë, mjekët thonë se janë dy viruse të ndryshme. Këto janë shenja përgjithsisht janë prezente dhe në situata të ndryshme virale. Pak a shumë COVID-i ndryshonte vetëm nga prezenca e tamponit ose mbingarkesa e mushkërisë. Gjë që aktualisht këta individ që janë paraqitur me temperatura të larta kanë rezultuar pisa me madhe tampon negativ, jo tampon pozitiv. Mënyra se si përshtatet virusi në organizmin e njeriu dhe se si fillon edhe i jep ndryshimet të simptomave dhe të shenjave klinike, nga njëri virus ke tjetër ndryshon. Bluzët e bardha u bëjnë thirrje pacientëve që të mos i drejtohen të gjithë urgjencës, por të marrin trajtim në qendrat shëndetësore.